Here's what you can do, the drivers. Presidenti Biden u bëri thirrje amerikanëve të mos bien në panik nga mungesat e karburantit, si pasojë e sulmit kibernetik kundër Tubacionit Kolonial. Ai paralajmëroi gjithashtu operatorët e stacioneve të benzinës që të mos manipulojnë çmimet. Do not. I repeat. Mos u përpiqni të përfitoni nga konsumatorët gjatë kësaj periudhe. Unë po punoj me guvernatorët e shteteve të prekura për të ndalur manipulimin e çmimeve kudo që të jetë. Dhe po kërkoj që agjencitë tona federale të jenë të gatshme për të ofruar ndihmë në nivel shtetësh për të monitoruar dhe trajtuar çështjen e çmimeve në stacionet e benzinës. Askush nuk duhet të përdor këtë situatë për përfitime financiare, tha zoti Biden. Ai tha se për shkak të gjatësisë së tubacionit, efektet nuk do të ndihen më njëherë në stacionet e karburantit. Kjo nuk është si të hapësh dhe të mbyllësh çelësin e dritave, tha ai. Kompania Colonial Pipeline u pagoi gati 5 milion dollar hakerave të premten e kaluar, sipas njoftimeve nga Bloomberg News, i cili tha se në këmbim të pagesës që u bë me kriptomoneda, kompanisi u dha një mjet për dekriptimin e programeve të saj kompjuterike të paralizuara, i cili nuk funksionoi. Kompania nuk ka komentuar nëse u ka paguar shpërblim hakerave. Nuk kam asnjë koment u përgjigj presidenti Biden kur u pyet nga një gazetar nëse ishte informuar për në një pagesë të tillë. Tubacioni me gjatësi 8850 km bart rreth 380 milion litra benzinë, naftë dhe karburant në ditë.